Te për herë të parë tham çfarë është kjo. Dhe kur ulëm dhe diskutuam, pam që kjo ka vite që ndodh në Shqipëri. Të ndodh fare rëndom. Ne kishim oksid në atë kohë azoti, këta e kishin oksid nitrogeni. Oksid pra ka një formë, ka një formë. Po pra, ata e përdorin në ato nitrus oksid. Nitrus oksid, azoti është nitrogen. Nitrus oksid, ata e kishin në këtë formulë. Dhe e reklamonin si të tillë. E reklamonin si të tillë, ndërkohë që kjo është vetëm për çështje shëndetësore. Pra, më shumë e përdorin ta në kirurgji ose për dentistët, po s'përdoret kur për këtë. Ndërkohë që në kuzhinën gjithashtu. Ndërkohë që në parti, në këto parti të mëdha, ishte bërë më së zakonshmi. Ne kujtonim se ato ishin tullumbace që mbahen kështu për dekoracion, ndërkohë të gjitha ato shiteshin, ndërkohë që shiten edhe këtu. Dhe ka shumë vite që, sepse ju e dini, me Londrën ne kemi, domethënë Britaninë ne edhe kryet kriminale, kemi marrëdhënie pa. Kemi mota mot të njëjtat metoda dhe trende kështu të shitjes ilegale të gjithë këtyre. Shumë e rrezikshme, i nuk krijon vështirësi. Por shumë e rrezikshme sepse jep dëmtime irivers të pa, domethënë kemi mjek të dhomë, më takon flas më shumë se kaq, të pa kthyshme neurologjike dëmtime dhe po ashtu të organeve të tjera, deri në paralizë. Domethënë këto janë të gjitha ato që janë ngritur shqetësimet në Britani mendoni vitin e kaluar. Duhet të vinë në Shqipëri aty si debat patjetër. Bëni mirë që e bëni këtë. Aq më mirë që të filloj ky debat dhe është një nxitje shumë e mirë. Me kuptu është e egzageruar, domethënë gjithë zhurma që bëhet për to apo është reale, realisht po. Do flas me Aidën pak më vonë çfarë ka tjetër në treg përveç se